Agjencia e Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar USAID në partneritet me institucionin financiar NOA prezantoi këtë tente projektin e financimit të sektorit këpucë dhe veshje me qëllim nxitjen e rritjes dhe të konkurueshmërisë të një sektori kyç për ekonominë shqiptare. USAID Catalyze Engines of Growth bashkëpunoi me NOA dhe shoqatën e biznesit Pro Export Albania për të hartuar këtë produkt financiar inovativ. Mishel Kawas, drejtore USAID në Shqipëri, tha: Sot, ndërsa shpallim fillimin e projektit të financimit të sektorit këpucë dhe veshje, jam shumë emocionuar t'u jap bizneseve të vogla në këtë industri më shumë mundësi, jo vetëm për të rritur, por për të vazhduar rritjen, të shpikni, të lulëzoni, të zgjeroheni dhe më pas të frumëzoni të tjerët. Heriola Spahiu, drejtoresha ekzekutive NOA, u shpres se ky projekt synon rritjen e kapaciteteve në këtë sektor. Ne kemi menduar si institucion financiar që meriton të ketë gjithashtu edhe produktet financiare të dedikuara, duke ndihmuar këtë industri që të ngrejë standardet e tyre, qoftë teknologjike, ashtu edhe dizenjuese, të përmirësoj kushtet e punës për punonjësit e tyre. Është USAID-i që 25 vite më përpara ka qenë në gjenezat e krijimit të institucionit ton financiar. Dhe ne vazhdojmë dhe jemi shumë krenar që edhe 25 vite më pas vazhdojmë ta mbajmë të mision për të krijuar aksesin në financë në mënyrën më cilësore. Edhe Edvin Prençe, kryetari i shoqatës Pro Export Albania, falenderoi NOA për ndihmën e dhënë ndaj këtij sektori. Një piknisje e një mbështetje të sektorit manufakturës të veshjeve të këpucës, ose takon mbështetjes në financime, gjë që sektori po e vuan e ka vuajtur në vite dhe po e vuan akoma sot, pasi ka akses jo të mjaftueshëm në nivelin e bankave të nivelit të dytë. Nisma do të zgjas rreth 2 vjet me objektivin për të krijuar një instrument financiar të pavarur që mund të mbështesë sektorin në një mënyrë të qëndrueshme dhe afatgjatë pas përfundimit të projektit.